Andi Adroj është i bindur se Partizani ka fokusin e dur për përballjen me Tiranën. Mbrojtësi i të kuqve në një intervist për Oversport në vigjilje të përballjes me rivalet e kryeqytetit, shprehet se skuadra e ka fokusin e dur për të përballuar siç duhet një ndeshje që nuk është as pak e zakont. Partizani gjithmonë ka mend tek neshja e radhës. Normalisht nesha me Tiranën ka një rëndësi të veçantë për sa i përket historisë dhe neshave që kanë pasur në me tjetër rivaliteti, tifozët, gjitha është shumë speciale si neshje. Po ne do shikojmë punën tonë, inshallah Zotit do dalim me rezultat pozitiv. Ndodh shpesh që në kampionatin shqiptar derbi sheshon dhe problematika të theksuara të ekipeve, ndonse kalohet me rezultat pozitiv. Për të kusht, mungesa e rezultateve i çon në sfidë me Tiranën dhe përmbrojtësinë e skuadrës së Partizanit. Peng janë pikët e lëna së fundmi, por ai ka bindjen se kundërshtari i radhës nuk është as pak për të patur frikë. Me thënë drejtën jemi penalizuar çik nga këto neshët e fundit, s'kemi marr pikët maksimale. Normalisht se derbi po fitove derbin shkon me shumë dëshirë neshët e radhës, sa do besoj se do e arrim. Inshallah Zoti do dalë me rezultat pozitiv. Tirana ka një ekip shumë kompakt me çka kam pa unë. Janë lojtarë shumë mirë, shumë cilësor, po nuk është se kanë ne gjë më shumë se ne. Unë nuk kemi as Tiranën frikë as si ekip tjetër, ne kemi rival vetëm tonë as si tjetër. Në psikologjinë e një lojtari është e qartë që në derbi duhet dhënë më tepër se sa zakonisht. Tensioni dhe presioni bëjnë të nevojshëm që nga lojtarët të ketë një tjetër përqendrim dhe një tjetër qasje në fushën e lojës. Po koncentrimi është më i lartë, edhe do edhe më shumë personalitet si neshje, do t'rregosh çik më me eksperiencë si lojtar, po ka duhet dëshira, duhet gjitha.